Mirëserdhe tek tregimi i ditës. Do doja të flisim sot për arsimin jo publik në Shqipëri. Një temë ku nuk mund të marrë përsipër të them çfarë nuk di, por do të them çfarë ne flasim në përditshmërinë tonë, ankesat e përgjithshme që kemi ne për arsimin jo publik në Shqipëri, për arsimin në përgjithësi, dhe kjo parë në dritën e një skandali që sapo ka dalë. Është një skandal i ngjashëm me, qofse ju kujtohet, në Itali për ca kohësh doli një skandal në lidhje me diplomimin e djalit të boksit, i cili kishte bler diplomën e Kristalit, dhe kjo solli mbylljen më pas të Kristalit dhe kristalizimin e qendrimit për disa prej shkollave private. Por nuk u zgjidhte gjitha. Dhe me sa duket, fakti që nuk u zgjidhte e gjitha, u la për gjysmë, ajo reforme nisur, solli tani një skandal tjetër, kur sa por zbuluar se një kolegj universitar, kolegj Winston, shet diploma në Itali, është zbuluar pjesa italiane, që është maja e icebergut. Pjesën shqiptare, me sa duket media italiane është duke folur, në Shqipëri pak dihet, por do të mësojmë rrugës. Këtu afër nesh, ku kemi zyrat, ka qenë kolegji dikur, mua më kujtohet shumë mirë, por po shikonim tani dhe pam që aty po ndërtoi një pallat, pra praktikisht ata kanë hikur. Ai kolegj universitar është shitur, i është shitur një grup italian, të cilët e kanë shesë diploma. Madje, po kontrolloja për akreditimin, a është e akredituar, sigurisht se që të japësh një diplomë duhet të akreditohesh, ai është e akredituar. Po lexoja një përkthim që kishte bërë lapsi dhe thoshte që për akreditimin ata kishin paguar një çantë që kushton të 1200 euro, një Louis Vuitton. Louis Vuittonit i është fritur vlera, po gjithsesi me 1200 euro ishte bërë akreditimi si pas përkthimit që ata këshin bërë një materiali. Nuk e di sa e vërtet është, duhet të gjetur personi që ka firmën të akreditimi, duhet një jetimi madhë. Po për te këti jetimi, cili do të bëhet, ne do të bëjmë reflektimin tonë. Përveç jetimit kërkon një loj reflektimi. Pse bëjmë sikur, nuk e dim. Pse, ka nevojt në e thot Corriere della Sera ne, që këtu shiten diploma? Po këtu janë biseda të përditshme. Para disa ditësh, duke komunikuar me një të afërm, këtë po më tregonte, se si një sekretare në një shkollë, në universitet privat në Shqipëri, kishte marë para për diploma, për ta pranuar, më falë, e kështë të thënë, nuk ke pse të vish, më gjej dhe shok të tjerë që nuk ka pse të vit, në fund, do e merë një diploma, ti ke kaqë përqind. Kishim bërë pazarin, nërko sekretare kështë ikur në universitet tjetër. Dhe këta fëmijët dhe në shkollë dhe s'kishtë shkollë, se muhabeti ishte i me sekretaren që kështë ikur dhe kështë marrë lekët. Me pak fjalë, prindrit bëjnë sikur i qenë fëmijët në shkollë, fëmijët bëjnë sikur shkojnë në shkollë dhe mësojnë, në fund fare, ankohemi që a ishi diplomuar, është inxinjer, është kështu është ashtu, po s'ka punë, edhe nga që s'ka punë i kënë jashtë, dhe kjo ta bënë atë dhe më të gënjeshtër, dhe pastaj mos priti të të rinë njerëzit këtu, me gjithë të gënjeshtra, se ty të duke të gënjeshtër shdo gjë, kur të gënjen që në shkollë, mbaroja jo, si thoshte, e thoshe shumë bukur fuga, në qofë se fje fmi dhe i jep mësusit, lek, dhurata, që në klasë parë, ti mësosh me korupcionin, mësosh të korruptosh, mësosh që mba e mirë, nuk ka në vend mësosh, ti jepi në i dhurat mësusit se e mëson korupcionin fmijet në vend të mësosh dijen, dhe këshu është kjo punë, në qofë se ne gënjen veten, duke thënë që po i qojmë në shkolla private, dhe ato janë më të mira se shteti ka marë fund. Kjo është një gënjeshtër e madhe që i bëndëm edhe shtetit, se shteti kështu merë fund, duke e përbuzur, duke i larguar mësusit që venë japin të privati, nuk e di në fakt sa japin, po gjithsesi një grup njerëzish të cilët i shikon në analizat e darkës, të gjithë janë mësues të privati dhe janë pedagog, kanë tituj. Dhe këta kanë edhe shkolla, këta kanë edhe titullin intelektual, po në qoftë se ti gënjen për shkollën, për diplomën, çfarë intelektuali je ti? Që të presun nga ty? Për korupcionin, për mashtrimin, për padijen, për padashurin, të gjitha këto për mblidhen në gjithë të mashtrim të madhë që quhet arsim jo publik, i akredituar me një çantë Louis Vuitton. Nuk dua të rinë në rastin, sepse unë nuk mund të flasë për rastin, mua vjen turpi, është të flasë për një rast që e kopjoj nga Corriere, e përkthej nga Corriere. Unë duhet të flasë vetë, jam gazetare e këtij vendi dhe unë duhet ta ngre vetë zërin. Por me sa duket, unë do e ngre zërin kur të më vi halli në shtëpi, se kështu bëjmë ne. Na vjen halli në shtëpi dhe ngrem zërin.
Po jo, ka ardhur në këtë shpinë e madhe, halli, ka ardhur, ne të gjitha dim, të gjitha ta që ka nikur jashtë, nga të arsimuar në arsimin e para 90-s, janë në pozicionet mira, janë në vënde që ja dollën kush më pare, kush më vonë, po me ato dhe arsimi, arritën të pranoheshin dhe të kishin edhe, të kryoj dhe ideja një arsimit solid, ma tje dhe që këte egzageruar. Në post 90-s, në mos 97-të tutje, kur në gjitha korat, nëse do mos në hapjen e universiteteve private, shkollave private, pas një shkollave të mesme, dhe gjithë shka je pa doreza dhe pas qaruar kush mori qfarë, në kohën ku çdo mjafton të kishe një dhomë gushim dhe t'i bëjë një universitet, aty plasi pastaj një mashtrim i madh, një piramide madhe arsimore, e cila u duket se mori zgjidhje, por nuk e ka marrë të sakt. Ka marrë vetëm një trokitje, jo goditje. Dhe tani ka ardhur një moment që e mira është Akademia e Shkencave në Shqipëri, Ministria e Arsimit në Shqipëri, të ulet dhe të vendosi çfar do bëjmë me arsimin privat. Është e qartë që prindrit duan më të mirën për fëmijët e tyre, nuk kursejnë për shkollimin, japin para që s'kanë. Dhe thonë, nuk po që ke publiku, thonë se kam dëgjuar që ka probleme, jo po shkollat me probleme, jo me këtë me atë, ankesat e sesilit, dhe po që e të privati. Dhe fillon një rrugë e gjatë të kë privati. Cili është privati? Dhe thonë, ti shkon një shkollë publike, ti e një drejtorin e shkollës aty. E një, më kujtohet si tani, kur më interesova një shkollë publike, kësha një këshu njoha drejtoreshën, mora vesh kush ishte buri drejtoreshës, një buri ndëruar, ishte ish personalitet në policinë e shtetit dhe ti kryon, arin të kryosh biografinë e gjithë familjes. Dhe se shke një lëbesimi se fytyra shkollë është fytyra drejtoreshës, fytyra ministrës, fytyra shtetit e publikut. E keqja e mira jo fytyra është. Lërën më pastaj kur kupton që si bëhen pranimet shkollat publike, një lloj rregulli që është krijuar tani që ti nuk mund të vish kudo dhe thua këtë shkollë. Domethën ka një lloj rregull, ka një lloj rregulli me cilin beson. Ajo që ankohen më shpesh është siguria, po prindrit bëhen bash, paguajnë një roje ekstra dhe thon le të jenë dy roje, etj, etj, po flas për Tiranën, nuk e di në shkolla të tjera. Po çan do të në shkollën private. Në shkollën private ti duhet të kesh të dhëna, duhet të kesh CV të mësuesve, duhet të kesh CV në drejtuesve, duhet të dish nga kontrollohen ata. Dhe ka disa shkolla në Shqipëri që kanë kontroll edhe kontroll të huaj, në cilin në kuptimin të ke një lloj sigurie. Ndërkaq, shumica janë jashtë çdo kontrolli. Dhe këtë duhet ta pranojmë. Dhe ju i dini rastet kur ka pasur probleme për pronësirë toke, për pronësi shkolle, për aksidente, të rastishme, tjera, tjera, se përmë kujtojt një rast, për nuk duhet të përmënd tani, se nuk bëhet fjalë për një rast, bëhet fjalë për të tërën, bëhet fjalë për një reformë arsimore, ku ka ardhur koha të vëmë gishtin plak, dhe kjo pun nuk bëhet më duke e gujulisur, nuk bëhet në përkëdhelje, kjo bëhet me një reformë të fort arsimore, nuk bëhet më me sikur, duhet të pranojmë. Kjo bërja me sikur, i latë rinët pa shkollim profesional, se pësë shko shkollim profesional, pësë shko shkollë profesionalet, i për qatë do shkosh në shkollë profesionalet, i shko merë diploma dhe e regull, e blenke, i e plekët, nuk shko në shkollë fare, merë diplomën. Ju e dini që kjo ndopë, pëse pëmë sikur se dim, pëse pëmë sikur kjo është me mirë se është akredituar, nuk e është akredituar në një mënyrë abuzive dhe ka abuzime pa fund dhe ne po gënjejmë veten dhe po marim qaf të ardhmen e këti vëndi. Duke gënjur vetën tani për sa lek në xhep që tun një çantë, ajo nuk e di kujt ja tun çanta në këtë vend, nuk e di, se kam kuptuar asnjëherë, po unë si jam tipi çantave që tunden. Ndoshta prandaj se kuptoj. Por realisht arsimi është një plagë e madhe dhe një prej arsyeve që njerëzit i heqin fëmijët nga Shqipëria është pakënaqësia nga arsimi. Dhe kjo duhet bërtitur se është e vërtetë. Se dhe e shtymë edhe një vit edhe një vit, po do vi ky viti nuk e çfarë bën më dhe do e heq. Takova një vajzë dietë mençur e cila më tregoi si e hoqi fëmijën 14 vjeç, sepse tha celular dhe parat veshjesh. Nuk ka mësime, nuk ka asnjë gjë, është gënjeshtër edhe në shkollat. Ajo shkolla ishte private, kuptohet, kushte vajza ishte një gënjeshtër ta, e vetme gjë që ndanin me njëri tjetrin ishin memet e TikTokut, asgjë, e hoqa dhe qova në një shkollë profesionale të fqinji, dhe qava plasa, vdisha nga të qarët ta, por
Mendoa për ti me bi, çfarë do bëhet këtu? E po fëmijët që janë 14 vjeç nuk thehen më. Duhet ta pranojmë. Prandaj her pas herë thon prit të bëj të mesmen, po prit të bëj dhe të lartën, ta kesh afër dhe pastaj masteri andej se ka kohë dhe kur bën masterin do kthehesh prapë se ke krijuar lidhjen me vendin sepse koha e gjimnazit e arsimit mesëm është koha kur ti formohesh dhe po formove jashtë nuk vjen më. Po pra, prandaj po na ikin përfundimisht fëmijët dhe nuk kthehen më. Sepse mungon çka ka arsimi mesëm, është frika se deri në 80 vjeçare ti thua do t'ja dalë, ja si do jem, ja do marrim sus privat dhe bëhet xhiro pastaj, xhiro e fëmijëve. Nga kjo shkolla shkon te kjo. Te kjo dhe pastaj kthehet prap ku ishte. Kthehen gjithkohës. Dhe sa vjen e mesmja dhe pastaj i heq. I heq dhe ata nuk vin më. Për të lartën as bëhet fjalë më. Pra, mbase duhet të parë çfarë ndodh tek fëmijët. Se nuk ka nevoj të thonë në Corriere della Sera që ka ndodhë me këtë shkollë, nuk ka nevoj as të bëjë unë komendite që farë pëndodhë me arsimin. Nuk ka nevoj as të mësosh që një njeri tek universiteti, tek ajo shkolla që ishte ajo Albanian, nuk e di se s'pon vjen emri, edhe nuk ka pse të klasme në me emra, por gjithsesi një profesor aty, u gjetë befas i munguar dhe drejtuesit shkuan më njëherë në shtëpi sepse shkuan ata se çudin pak, të më mungoi mua një punojës, unë nuk i shkoj në shtëpi. Pse do të shkoj në shtëpi? Më thotë jam smurë dhe nuk shkoj. Ai shkoi, shkoi se diçka dinte. Diçka mendonte, diçka parandjente, ai e dinte pra, praktikisht kë kishte punsuar. Shkoi dhe gjeti që kishte vënë veten, kishte lënë një letër, vajti policia gjeti që kishte vënë dhe gruan dhe dyqent. Dhe pastaj shkruanin prindrit e nxënësve, ne kishim probleme me këtë njeri, dhe thoshim, a i nga kryon probleme fëmive, dhe drejtuesit thoshin, e po që të bëjmë ne, nuk e ndrojmë dot, e kemi aty, se së shkollaj të marrësh mësus të uaj, me qëfar rrug është për marrën këta mësus të uaj, po të qekëshu i kem, po të keshë parati marrë mësus shqiptar që të cilët kanë pas rezultatet të larta, janë të rëndësishëm, din qëfar bënë, po pëse të marrësht të uajnë me rogët vogël, se me rogët vogële janë, apo jo, ju e dini, për të mos thonë që ti ke një krizë të fort në përgatitjen e mësuzve tani. Se fola një ditë për mësuzit me shumë dashuri dhe u kapën me faktin që thash unë nuk më e mend mësuzën në klasës parë. Ishte e thënë në kuptimin që mësuz ishte për bukuri fraze, për të thënë që mësuesja e parë që më e mend është ose më saktë që dashuroj, që dua, që adhuroj, është mësuesja që më ka motivuar. Doja të tregoja rëndësinë e motivimit, kështu që mos u kapni me frazat. Për këtë e kisha, jo se mbaj mend, se normal, çdo fëmijë e mbaj mend, edhe klasën e parë, edhe mësuesën, edhe drejtorin, edhe shkollën, edhe të gjitha, dhe unë i mbaj mend shumë mirë, edhe jo vetëm i mbaj mend, por edhe i takoj gjithmonë. Kështu që mos u ktheni me këtë. Fjala ishte te motivimi. Dhe shkova dhe fola për motivimin ditën e parë të shkollës. Por e di çfarë më than, shumë njerëz më than që ne kemi problemin që mësuesit e vjetër janë, vazhdojnë sepse thajmë me të vjetrën, janë të motivuar, janë të duruar, dinë të mësojnë, problemin e kemi me të rinjt. Kush shkon bëhet mësues tani? Kush do të bëhet mësus, nuk do të bëhet njëri. Edhe të shkon, nuk do të më tulta. Në thënë, ajde, shtyë. Këta do në mësojnë. Mësus ish përëndi. Ku ka se mësus? Mësus i të ndryshon jetën. Unë jam në një komunikim me shok të klasësime të vitit parë, të shkollës mesme, 4 vitet kemi bërë bashkë, më pas të në universitetin një pjesë e vazhduam, po vitet më të rëndësishme janë të shkollës mesme. Jemi rikëthyër 38 veta përsëri në një grup, dhe her pas herë ndajmë lajme, dhe lajme të gëzuara, lajme të trishtuara, lajme të bukura, lajme të mira, lajme për jetën tonë, dhe kujtojmë. Dhe ajo që kujtojmë aty janë mësuesit tanë, një pjesë jetojnë, një pjesë nuk jetojnë, ne kujtojmë çdo gjë prej tyre. Kujtojmë momentet më të rëndësishme tona, kujtojmë se si u formuam në atë kohë. Janë momentet më të rëndësishme, janë mësuesit që na ndryshuan jetën neve. Janë mësuesit që na bën njerëz neve, se ne ishim fëmijë. Burra dhe gra u bëm në atë shkollë. Cilët janë mësuesit që po edukojnë fëmijët tanë? Pse bëjmë sikur s'e kuptojmë? Pse bëjmë sikur nuk e shohim në sy faktin që ne jemi në një rrezik të madh? Arsimi privat e ka shkatruar arsimin në Shqipëri. Dhe kjo nuk është demokracia, kjo nuk është kapitalizmi, kjo është anarshi, kjo është shkatrim, kjo është turp, dhe kjo është prishe publiken për të futur në gjep qatë ngelet. Kështu që, jo në emër të publikes, po në emër të fëmive, arsimi kërkon një reform të fort, duke parë në sy.
nuk bëhet më me sikur. Me sikur, të gjithë do ikin. Dhe e vetëm një gjë që do bëjmë është do qajmë kur të përcjellim fëmijët që ikin përgjithmonë dhe nuk kthehen më. Shëndetësia dhe arsimi janë të dyja, dy shtylla që mbajnë një shtet. Nuk zgjidhet vetëm me rritje roge, duke e ditur që ajo është shumë e rëndësishme, po pa dyshim është shumë e rëndësishme, por zgjidhet me një reformë të fortë. Unë kam përshtypjen që Ogerta Manasirliu është një menaxher e mirë, e tregoi veten në shëndetësi. Dhe në arsim, në qoftë se do duhet të menaxhoj, do duhet ta vëri kishtin në plag. Duke folur për një reformë arsimore. Nuk ka nevojë më të dilin në Instagram të dashura ministre të dy institucioneve dikastereve, të Ministrisë së Shëndetësisë edhe të Arsimit. Jemi në dorën tuaj. Nuk kemi nevojë të ju shohim në Instagram. Nuk kemi nevojë të shohim kur dilni në ditë festash, kur dilni me mësues, kur tregoni godina që ka ndryshuar. Nuk e vëmë në dyshim që ka ndryshuar, na i tregon bashkia për ditë, na i tregon Rama gjithashtu kryeministri, ne e dim shkollat ka ndryshuar dhe janë të jashtëzakonshme, janë ribërë në mënyrë fantastike. Ne e dim që spitalet ka ndryshuar dhe janë fantastike. Ne kërkojmë që u të respektoni mjekët dhe mësusit, duke ndarë shapin nga sheqeri. Kjo është ajo që presim ne prej jush tani. Uroj të dim, të mund t'japim gjithë një dorë, sepse në fund të fundit bëj fjalë për ne, jo vetëm për ju. Regjistrohu tek Rudina Xhunga dhe ke dritare televizion, edhe na u bashkon në reflektime të tilla, të cilat mund të mos kenë 100% të drejtë. Mund të mos kenë të gjithë logjikën dhe tonin e nevojshëm për ta shpjeguar. Por ama kanë një klithëm të brendshme, që është klithma për Shqipërinë. Kjo është e sigurt. Faleminderit.